Selam aleikum të ndëruar të quës ju përshëndesim gjithë juve që po na ndjekni në këto qaste, po takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetar të njohim të vërtetën. Me neve në studio është profesor Dr. Shevqet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Para se të kalojmë fjalën tek profesori që dëgjojmë edhe sonte një këshill, ne këtu në studio dhe ju të nderuar dëgjues, ju njoftojmë se me llogaritjen verore të kohës do të fillojmë edhe ne me kohën e re të transmetimit direkt të emisionit. Pra që nga martja që vjen do të jemi nga ora 21:30 deri në orën 23. Pra, prej javës tjetër fillojmë në orën 21:30 deri në orën 23. Edhe sonte ne do ta dëgjojmë bashkë një këshill nga profesori, më pastaj do t'ju mirpresim në 0244 156 614, ku ju mund t'i drejtoni pyetjet qoftë në formë të shkruar, qoftë direkt, pra në të njëjtin numër 0244 156 614. Por fillimisht dëgjojmë profesorin, pastaj do t'ju mirpresim juve. Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين فلندرويم الله أمضروم زوت اتجث بودو مالك يوم الدين جقاتس سندوس اديتس جكيمت إياك نعبد وتم أتى أعضروم وإياك نستعين edhe vetëm prej ti ndihme kërkojmë. Pastaj bim salavat dhe i qojmë shumë selam, vullës e pejgamberve, modelit të mbarë njerëzimit, se se duhet të jetë një njeri i përkryer, se se duhet të jetë një rob i devotshëm, e i sinqert i të madhët i Zot Gjellëshanuhu. Paqja dhe shpëtimi Zotit qofshin mbi atë burrë të madhë, po edhe mbi familjen e ti të pastërt e fisnike, mbi shokët e ti bujarë të devotshëm të sinqert, dhe mbi të gjithë ata musliman, mashkuj dhe femra, të cilët kanë ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin edhe sot rrugën e ti, po edhe nesër e pas nesër, deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër dhe motra musliman, kudo që jeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne në këtë dynja, jemi të mbushur, të ngarkuar, të stërmbushur, me detyra, me obligime, me përgjegjësi. Mos të mendon njeriu se ka ardhur në këtë dynja e Zoti e ka lanë shkeleshka pa ngarkuar me përgjegjësi të ndryshme të bareke wa taala. Duke filluar nga përgjithësia e të adhuruarit të Zotit, me njoftë Zotin Hak, të bareke wa ta'ala, e ranë përgjithësi mas përgjithësia, njërën mas tjetërës. Ka thonë Allahu, e jahsebul insanu e ju të reke suda. A më ndoj njëriju që të lihet i pa qëllimt, pa vizion, të lihet njëriju i pa ngarkuar, do shta mas mirë të me thonë, i pa ngarkuar, tjetë i shkeleshka, pa ndo një vizion e ndo një qëllim, pa përgjegjësi, pa detyra, pa obligime, ju, e jahsebul insanu, e ju të rekesuda, ju nuk kam e lanë zoti, njëriun pa ngarkuar. Kështu që i madhi Allah në ka ngarkuar me plat e plat e për plat obligime dhe detyra. E pastaj në ka thonë, ja, këtë e në detyra të tua, këtë e në përgjithsi të tua, kjo është rruga, kjo është mënyra për me dalë në skajt kësaj rruge, kësaj detyre, këtë e në udhëzimet, Zotit një moft ecë dhe vazhdo punën.
e qysh me vazhdu? Qysh me vazhdu? Më mundu? Zarë sa të dush, vështirë sa të dush, por nuk bëhat, sepse më ra pas ka këthim, vesh për para. Për ata dënja është arant, dënjaja nuk është lehtë, si për muslimanin, si për ju muslimanin, si për burrin e mirë, si për burrin e keqë. Për të gjithë njerëzit, dënja është arant. Pasta është edhe më arant, për ata i cili dënë, përpiqet që detyrat përgjithësit me që më shumë në vend. Për shambull, ja unë e kaluar kemi fol për respekt e prindit. Nëse një njeri dënë me që respektin e prindit në vend, natyrisht se lodhët më shumë. Lodhët më shumë, mundohet më shumë. Se sa të thjesht të tjertë, se sa të njerëz të tjertë, shumë të cilët, nuk e lodhën fort kryt për me që emanetin ndaj prindit në vend. Nuk e lodhë për të kryt, nuk e mërë ndo një përgjithsi ku me ditë sa të madhe. Pra njerëzit lodhën pastaj, varësisht që kuptojnë të përgjithsi këtë detyra dhe që shmëndohen me i kryi këtë emanete. Gruja ka përgjithsi ndaj burrit, burri ka përgjithsi ndaj grus. Dhe këtë përgjithsi në varë që shë mërë serjezë. Ka gratë të cilat, pes pare ty bëni epshin për burrat vet, asilu edhe në kryt, por ka gratë tjera të cilat janë shumë për kujdeshme që burri me ndëgju. Sigur se që është për kujdeshëm me ngu prindin e vet. A për aspektit, mes këshive, ka njëri cili kur nuk e ka dërt, ka në ka këshi, të në ka këte ka këshi, tjetëri, është i përkujdesur, i kujdeshëm, që çdo të mirë më mundue me asjel këshis të vetë. E le më zotë më se dhashtë me bëndonit keqe. E lodhë kryt ma shumë. Dhe kështu më radhë. Një për obligimeve dhe tyrave të cilat Allah në kanë ngarku neve, është edhe obligimi që kemi ndaj fëmijëve tonë. Dhe këta fëmi jenë dhërat e madhe e Zotit ndaj njerëzve. Jenë dhërat e madhe e Zotit ndaj njerëzve. Njeriu me natyrën e vetë që ka, që ka kriju Zotit, e dënë fëmiju në vetë. Dhe jo vetëm njeriu, por çdo krijes, e dënë në voglin e vetë, e vladin e vetë. Gjdo kryes e Zotit. Vëtëm se njëri ju din me shpreje ato që e dan. Allah i madhruar nuk ne ka bërë këta femi thjesht vetëm më qmal me ta, me u knaq me ta, me relaksu me ta, e tjere e tjere, sa tjën vegjel. Por, ne ka lanë edhe manet. E manet. E kurimit e maneti, njëri ju është imbushur me manete. Emanet dinin islam, emanet e vladin, tan emanet prindi kur të rritisht edhe prindi plakit, emanet grun, emanet vlazni lakon, emanet këshin, emanet akraban, emanet shkollën, emanet detyren të cilin e kryen, punën që e ponan, dhe imbushur, imbushur, imbushur me emanete, dektirin, fëtë dhe gjyturin to. E Zotin anë i moftë, me që këtë emanete në vend, me të cilat jemi ngarku. Një prej emaneteve, pa pik dyshimit, është edhe përkujdesja ndaj fëmijëve. Përkujdesja ndaj fëmijëve, mund vetë dikush apo mund bëpyti, e qëshmë përkujdes ndaj fëmijëve? Ndaj fëmijëve, mesele madhe, shme përkujdes ndaj fëmijëve. Mesele madhe. Nuk është thjesht me dhanë me hangër e me pi fëmijët. Bile dhe me dhonë me hongër e me pi, dhëtë me pas kujdes qapëjep me hongër e me pi. Se lemë se një tjera. Pra të arsye kretë bota, e civilizuar, e shkolluar. I kushtojnë një rëndësie të veçantë. Për kujdesit dhe fëmijëve. Moshës dvogël të fëmijëve.
Ne si musliman, dohet të kem një rëndësie për të përkushtohem, të kem një rëndësie edhe më të madhe. Të kushtohem një rëndësie edhe më të madhe, një përkushtohem edhe më të madhe. Sepse, neje do të mja mujtë të tjerëve, qysh. Nëse të tjerët, ne mujtë neve muslimanme për këtë zaman, në përmjet shkencës, për kujdesjes, nga ana mjekësore, tretmanet mjekësore, kontrolat e një pas njëshme, tjere, tjere, të nanës atasht me bartë, femijut, poshtet masilin, pas të i interesohen, qysh me mësu fëmin, hap pas hap e tjere, mi musliman tjena një hapër para ty në shumë alarkë, sepse ne para se me përkujdes për femi, ne duhet përkujdesimi për nanën e femiju që fa nanën pja merë. E që kjo është, e që kjo është te për më rëndësi. Qëfar nanë për mërë. Pra ta është zjedhje e grus, e në fakës e fatit, është një prej qështjeve më të rëndësishme njëtë. Kënë pja banë nanë fëmive tu nëse zote dënë me të falë për fëmi. Sepse në rastet dërmuse, shumisë në rasteve, fëmija i gënë nanës dhe i gënë dojve. E nanë arë për dojve të mive, për rëzë vetë. E pastaj, fëmija i gënë dojve. Dhe tani përnë me të sa dugshmo, ka të kese kanë gjenet prapta. Gjenet e prapta, kanë gjenet belagji, fajdegji, kumërgji, runa zëtë. Qëka i bënë pastaj? A ka gjak i yti, për gjenit i kanë aton ka dajtë. Pra, nësi mësliman, pjesë e përkujdesit të ndaj femijut, është përkujdesit ndaj nanës. Nanën mja zgjidhë gjak mëslimani. Nanën mja zgjidhë nga familje ndërshme bojare. Pra ta pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, kur ka të reguë se për qëfar të parësh, për qëfar virtytësh, mirët gruja, ka thonë në fund, fatë fërbidhati din të ribet jedak, zgjede për hatër dinit kometra ma mirë. Gruja që ka din, familje fetare, është tepër më rëndësi. Pra mja zgjede nanën fëmijut njëherë, e pas taj këtë lindë fëmiju, mja prej një akika fëmijut, mëndësish një kurban, që ki mëndësi ditën e 7, pas ki mëndësi ditën e 14, 21, 28, po nëse jënë cëllën do ditë në kodertë, për djallë 2, për vajzë 1. Êshtë mirë momenti që lindë fëmijo shumë lema kanë cekë, zanën e parë, fjallën e parë, që e shkanë fëmijut në veshë, është mirë mja thjerë zanën në veshë djathë, e kametin vesht majt. Në mënyrë që fjale e par që e shkon fëmijut në veshën e ti me qenë fjale la ilahe illallah. Po edhe në fund atje kur des, kur e shofëm se po des, i thë ja kujtojmë fjale la ilahe illallah. Edhe atje del me fjale la ilahe illallah këtu në dynjatë hën apo vjen me fjalën la ilaha illallah. E kur është fillimi me fjalën la ilaha illallah dhe fundi me fjalën la ilaha illallah, ka shpresë inshallah taala, masë është fillimi dhe fundi, edhe mesi me qen me la ilaha illallah, dhe kritja e tij me qen me fjalën la ilaha illallah, dhe kështu kërkohet. E mian gjithë një emën të mirë fëmijët. E kur jemi të emri kemi fol shumë, por nuk kemi kohë. Sepse këto shumë herë përgabojmë tek emri, nuk është në rregull të dashurit e mi, me ik emra vetë vjetër, nuk ka emën i vjetër emën një ri. Kjo është një propagandë ish komuniste, ku shpirtin fitne kanë paspru më herët, të mënu me ik emrave në thojzat vjetër, nuk theshin emrave arabe mëslimën, për emrat vjetër, sepse si mbastyjnë ademi është i vjetër, ademi si njëri është i vjetër, për emri për të rihet në stop, dhe i rinë kiamet.
ademi emni adem nëse për shqiptarët e tonë musliman konsiderohet i vjetër dhe jo në mod për izet zotit a me përpara në mod janë të krishtert e që fota pa muslimant e pse për krishtar emni edem nuk është i vjetër pse për krishtar emni Eva Hava nuk është i vjetër pse për të krishtar për evropian të krejt emni Mari e që ka për qëllim Mirjeme nuk është i vjetër pse për të emni Sara gjithandine për botën të krishtere derin Kanadën Amerike vendet tjera ka femra me emrin Sara pse nuk është i vjetër pse emri Ishak e Jakub nuk është i vjetër për që fotët pse emri Nuh nuk është i vjetër e që ka për qëllim Nuhin Alehi Selam pse emri Josef nuk është i vjetër e që është Jusufi Alehi Selam dhe kështu me rad por propaganda komuniste dhe shkurpamësia jon me këtë qardhi e them ka bërë që muslimant ata që janë pasko namaz për këta përflasim krejt në tash më ngurume janë gjithë emnin djallit Adem, Idris Ibrahim Ismail Ishak Jakub Mus Haron dhe kështu më ra një miki imi dhe një prej komandantave të uqikës tha në herja këmë gjithë emni djallit Haron shumë këzova tha shkë gjithë të këtë emni kashtë mirë tha e gjithë të qashto emni Harun e sa është i përmenë emni Harun Koran e se mirë e kanë Haruni la ilahi lallah se e ambele se mirë e kanë Harun alehi selam Me mija vjet, emni Haron, tek bënë Israele, tek qifotet, është për cilë gjenerat pas gjenerate, shenje, borërije, sinceriteti, kur kanë deshme për njad dikan, për burt mirë, kanë thonë që kësi Haruni. Për atarësye, tek fjallë Allahot Azza wa Jall, ja ëkhte Harune, ma kane e bukim rëesawin, wa ma kanët ummu ki bëgija kur benu Israelit në surët Mërjem i than Mërjemis ja ëkhte Harun oj motra Harunit ku e morë këtë fëmite po të burë nuk i ka morë të këta kanë thonë në lemoja i ka thonë ëkhte Harun motra Harunit një prej mendimet që kanë dhonë se benu Israel tash imaginote sa mija vjetë sa largë është distanca mes Musës Alehi Selam dhe mes Harunit mes Mirjemis e Allahu para të regon se benu Israelit në kohën e Mirjemis në kohën e Zekirjas e Jahjas edhe në këtë zaman kanë vazhdu me përkujtu Harunit si burt mirë edhe kur kanë dash me thonë dikujna se i burri mirë, një mendje burri mirë i kanë thonë, o vlaj Harunit ose o Harun, ose i motra Harunit pra ja ëkhte Harun o i motra Harunit në dëvaqmeri se kurse Haruni sepse Mirjemi ka qenë grua e njohur në dëvaqmeri grua të cilën Allahu Azza wa Jall e ka zgjedhur ndaj të na grave të dënjas këthehimi se thash për emna kemi fol shumë këthehimi në vendin tonë Emrat e pejgamberve dohet me hirin gjallë, emrat e vjetër dohet me hirin gjallë. Nuk kem puna me të lifarnjeri, nuk mund punojnë për hatët kërkujna, ne kem punë të tona, dini jonë. Emrat nuk vjetrohen, emrat përtrihen. Nejna musliman, në kahije të emërtojnë fëmijët e tanë me emrat burrave të mëdhej. Me emrat burrave të mëdhej. E pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë hadith, emërtani fëmijët e ju me emrat pejgamberve. Ka thonë pas të emërtani fëmijët e ju, apo emri më i mirë është emri Abdulrahman dhe Abdulrahim,
عبد الرحمن عبد الرحيم عبد الله أمني ما يميرين كالدنيا أشتامني عبد الله أبسلتك إشنك أمرك ميس عبد الله هيش كالكونسك هم أمير أمس عبد الله عبد الله أمنا تمير من جيد يام بذفا إزابا باستيك أثنى بيغامير عليه الصلاة والسلام أمرتن في ميتيو ما أمرا تمير سبس ما تأمرا ثيرا نديت نجكيمت ما تأمرا ثيرا نديت نجكيمت عندنا كمسيليا بيانج سامر بس برك الدنيا پر أمرين جيتت أذى پر آهرت برافميا ين أمانت كور ريزن بابس تشنغا كوها كور لين دن أباستاي بابا أترش نانا ماشم كو ديست برفميون بور كور نيس مفول يمسن لا إله إلا الله يوم يسوني كون أتو تشم سنف ميس كون تشم سنف ميس كون نهارة تاكو نتاثر متيمن نروغ ديكون دوكت پرا شپستينا پرا لوفتة مس لوفتة قاتشن كي مسيلة مس لوفتة ده بمثل شيء كهام كم سو كونغ نفيان نفلان كونغ تارس في برمانة أمنن هاي بابا تيا هو جس كونان مسيل موتو نهر نثاش نكثت ك تيا بابس هو جس شهاديتنا تسبيدوبنا سلاواتنا الهامنا بثيا كونغ نفلان كونغ تارس هو زوتي بار الحمد لله تشكال زو الله واتا قرونة تيكنا تاني قال زو زوتي بارا بريكا ثاش أشف أما تينو كي ثاش أنا تيو بريكا ثاش ساكت فمية بي وجليم مسو كان أتشتنا قام سوني بي بيغامير عليه السلام أتشتنا قام سوني بي الله عز وجل أكيوشت كيوشت شوري مانيت الواند بريسي تلين ثمية مسو ثمين مكنو مسو ثم الدرضو تشمو ما مترضو محقر واتو ما لا إله إسناكو هي هو مسلمان إسناكو هي نيفا ثمين أمانت اللهم ذروار كثان يا أيها الذين آمنوا قو أنفسكم وأهليكم نارا أيها مسلمان رونا بدبيتنا يوف فاميلنا يوف براقرات ثميت نرانت بار بريزيان من جهنامت عنداي بسيف شهديتين بسيكا باك مفعل ما ثانا يدوب نفعل بالإسلام كوا زوتي كوا جنيتي كوا شت الله وديش كاتشتو اكوتي باش تدفيت كثان بيغامير عليه الصلاة والسلام سباش بيتي باك كوتي باش تدفيت كثانا يبكوار مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع واضربهم عليها وهم أبناء عشر وفرقوا بينهم في المضاجع ورذراني في ميت يوم كورتي بوين شتاد فيات مفعل نماز وردرو في مينتان تشو بابا فعل نماز تشو كدوالي اتاني دهوت ما يوشكا باق في مينة ما استيمولوه ما انكورايوه مضان ضرات هدية مبليدش كاتير اتير من يورتي هاي سامالات مفعل نمازن ديرساتي بوهاتش برهي نمازي ديرساتي بوهاتش برهي نمازي دهوت نمازن ميا كاليت ميا مبيل نزامرنا في ميوت بريوجلي ستي نترونن تي نزامرنا تي باستاي الدكاتن مير تربيون مير ابيغ امريكا ثان صلى الله عليه وسلم نكا سان ماتمية تلم بريندي برفميون ساسا دكاتن مير نكا سان تبون بريندي برفميون ساسا الدكاتن مير نكا pasunin më të madhe që alen fëmijët mas besimit në Zotin dhe mas farzëve të Zotit namazin e zëqatën e tjerë është nëse prindi i lene vlatëvet me edukat, me kultur qaj i kalan fëmijën e pas që ta në të pasën se nuk jenë të pasën ata që kanë gjepë atë plët por men s'kan ose men kan por shpirtin e kanë smut s'kan këkër kulturë ata janë fukare Allahu na bo për atyre që kujdesen për fëmijët e tyre, për dunja dhe për ahiret. Natyrisht, ka shumë mohabet me folkit mesele, o lemaja kanë shkru libra për kujdesen dhe fëmijëve, që është me mësue, me edukue, në të është pun shkollave, pun dije me marre, cilën dije me marre, gradualisht me shkue, tjere, e që, elhamdulillah, për Zotit, dje dunjas
Zoti ka desht, ne ka hik neve prinderve këtë përgjithsi, sepse marrën shtetet sëtë. Këtë botën, shtetet e marrën këtë përgjithsi, për me edukue, respektivisht për me mësue fëmine tanë në shkollat të dënjas. Për shkollës filore, parashkollore, e dëkët janë për fakultete, bile nga njëherë edhe japin bursa tjerë edhe për jashtë fakulteteve në studim pës diplomike. Pra, nëse fëmijët interesohen, ka rrugë për më shkollu për dynja, por neve në mbetet edhe për din e që është shumë rëndësi, bile është më rëndësi, me punu me fëmijë, me mësu fëmijëve dinin, me adhuru zotin fëmiju, me njërë zotin e vetë, me njërë bazat e fejes. Se tani kur desim e në fond, tanë kena qef me lanë fëmijët e tonë rrugë të zotit, tanë kena qef që fëmija jonë me qenë një prej punëve të hajrit që neve na vjen se vapi, kur ai punon, ai lutet për neve masë të vdesim ne. Dhe kem qef fund, jam e qenë bashkë në heret e në gjenet. Allahu, në erujt fëmijët ja Rabel Alimin, e në jo dhe zoft, e në i drejtoft, për dhe neve bashkë me ta. اللهم آمين زوت الدين مسميري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Falimderi profesor, të ndëruar të qësë ne do të bëjmë një pauz, do të rikëthemi në pastaj në studio, ju qëndroni me ne. Rikëthemi në studio të ndëruar të qësë, do të vazhdojmë pjesën e dytë e emisionit 024-156-64 tashmë të qëndroni hapur, ku ju mund të drejtoni pytjet në form direkte dhe në përmjet SMS-it. Ndërko edhe njëherë ju njoftojmë që nga java që vjen, emisionit do të transmitohet direkt nga ora 21.30 dhe në ora 23. Unë po filloj me marë pytit të cilat nga kanë arritur në përmjet SMS-it, për dërisat kemi dëgjuës në linjen direkte. Selam aleikum, thot hoqë ndëruar, jam shtatëzë në muajnë e tretë, isha në kontrol, për fëmija nuk ishte formuar normal. Zemra dhe mushkrit i ka jashtë trupit të ti dhe shpinën e deformuar gjithashtu. Alejohet, thot, aborti me vetë dëshirë në një rast të tilë. Bismillahirrahmanirrahim. Pikëspari, para se me fillon në pytje, në para se me fillon në përgjigje në pytjeve të dashamirëve, të lëzërët motrave tonë, në lejani që bashkaresht të shprehim në këtë qardhje shumë të madhe, për ata që kemi ndëgjuar dhe kemi parë që ka ndodhur sëtë në Belgjikë, respektivisht në Bruxelles. Pa marë parasysh se kush e ka bëhë takt, a jenë mësliman, a nuk jenë mësliman, a ju vej për mas pakti përket një njëri o si njëri, e tani edhe ma pak një mëslimani. Nëse kanë bërë mëslimant, unë nuk e di, është edhe ma keq. Sepse shumë herë po thirrën në emër të fesë, e ne nuk e dim qysh ka të drejtë njeriu në emër të fesë me marrë shpirt. Me derë gjak, kurse ja feja islame e ngritë, e shejtran, e respektan, e vlerësan, gjako në gjdo njëriju, ja kush më botë mo. Cila fe, cila ideologi, cili shtet, cili le, që shdo shësuj, në këtë dynja, e respektan, e vlerësan, e shejtran, gjako në njërijut, sigur se islami. Nëse me islam është pe harameve të mëdha, edhe një zak me mbyt, edhe një pull me mbyt, edhe për resat ati milingonat, pa pikfajt, me hudh ujt valës, e me ishkel, me mbyt, me qëllim, se pa të bosan, pa njeri jon, pa gratë të thmit, me qëfar menën kry e bojnë njerëzit këtë aktu. Në emën të islamit? Ja. Këpun në emën të islamit nuk bëhat. Me mytë njerëz në emën të islamit, kënë nuk bëhat.
gjellok bat. Me myt grav mi, të merë i Zotit, me myt njëri ju, civil pa pikt fajt, pastaj, me fut frik të merë, në shpirtat e njerëzë, më spëgëzu njerëzë, me dalë në rrugë, më spëgëzu njerëzë, me dalë në qarëshi, më spëgëzu njerëzë, me shku në shkollë, më spëgëzu njerëzë, me dalë në punë, që pëtë bojnë njerëzit? Që pëtë bojnë? Kje punë është me kapë kryte, me thonë kajin këta njerëzë. E le më pasojt e tjera, që vi ka. Andaj, ma vjen e keqë, pa marësisht ashtë kushe ka bona vjekeq, sepse nesi mësliman po flasë që është dohet me kanë, e ne mënohë me kanë, dhe i dikon të mirë mënohë, dohet me qenë jezër më të më shirë shumë. Pra, pashas zotën e se pullat mytën dikon, e lept mytën gjëna dhe në mikëtyrë. Dhe, kur po flasë, kur po themë, kështu nuk po egzageroj, por, kër ka qenë epidemia, smundja e lëbëve, në Angli dhe disa vendet e Evropës, pastaj ka arë smundja e pulave, e zdi qka e disa shpezve, shtazve, dhe kanë ekzekutuar në mënyrë masive, lëbë e pulë e tjirë, onë e besej që dhe shumë të tjirë, si onë nuk kanë mujtë me këqyrë, me i pa ka për ekzekutujnë, sepse ka arë gjëna për pulave, për njerëzve, së pjesë e mshirës, mi mshiru kryesat e Zotit, pulla në kafaj që është mut. Unë prapë nuk po thëmë që njerëzit kanë bëke që kanë mitë pullat, sepse është interes me pështu njerëzit. Së kur vjen pyytje jetë e njerë dhjetë e pullës, do të me dhanë pullën me pështu njerën. Po me gjithate, muslimani i vjegjëna ka i shef pullat, ka vdesin, ka ngordhin, a fajt dityush në e veç është të mi mjët. Një limu njërë zotën arrujt. E tani mu, mësë flasim nëse ate kanë bë musliman, se ati është ka kësë këtu rasu, këtu kërë ndodhë, këtu zotët din kush i bënë, tek i bënë, veç një zotët din ati kush i në falë. Se të që tjetë për mësë marrë ko, besi që edhe ju i një, se kurse unë të prekun, e të shqetsun, andaj, a vje keqë. Shalla Zoti na rrumë për gjdo kuj, për gjdo shirri, për gjdo të ligje, për gjdo njëri u të cilë dënë me në bokeq, kujtë dë qoftë, sepse njerëz janë të lirë me jetu dhe janë të lirë dhe me besu. Zoti është ajë që gjyko njerëzit e jo ne, ne mund të akshillojmë një anë i tjetërin, mund të amësojmë një anë i tjetërin, por jo, në më jam marrë shpirët i njerëzve. Ja, nuk e kemë në atë autoritet, pasha Zotin. Allahu e boft hajrë. Allahu e boft hajrë. Po. Profesor, me që e kemi një dëgjus po pretë, të mi prisim pasta i këthemi dhe përgjigjes. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Që ta është të ju vërtra? Selam aleikum, hoqë. Aleikum, selam. I kom pa dy andra edhe deshta me dit komentin e juj për këto andra. Unë andrat nuk i komentaj, Allahu mi disë gjenetit qoftë. A të një vina... Ja, mu i me të tregu prapë se prapë? Të mund është me tregu, ke drejt po, ke drejt e jo që është me tregu, me komentu, me shprej, me... Je pjesë e jo një, pjesë e programit je, por në andrat nuk i komentaj. Urna, nëse veç do mi tregu, tregaj. Bismillahirrahmanirrahim. Po. Një dit i zil gjemati, ishëm duke u falj, ama u falshim në drejtim dilit. Mm-hmm. Për shambull, dili, lindje, jemi falj ka lindja. Kur ka përëndu, jemi falj ka përëndimi. Po. Edhe andra e dytë, ka qenë, disat burgosën, kam bajt korba. Qenë të korba? Kurse na, po, kanë qenë korba mbajtë të dryshe. A e natë që kemi qenë të lirë, kemi mbajtë plumba. Tash plumbat e të burgosën dhe i sulmojshqim plumat tonë.
deshta me ditë mendimin e juaj për këtë, për këto dyandra. Mirë, faleminderit për telefonatën e ty, po të përshëndesim. Allahu trujt. Kjo ëndra dytë më duket pak më komplikuar, pak më e veçantë se sa ëndra e parë. Ëndrën e parë ndryshe po e kuptoj, por me gjithatë nuk po ta komentoj, sepse thashtë se komentoj. E ne bën halal. Tërë, profesor, i këthemi pyqës të dëgjusës. Po, govlan, po ti mutër. The, fëmija është muajin e tretë dhe është deformuar me fjallë tjera. Po, zemra dhe më shkriti, është deformuar. Po, le më që të kalë dhe ti për me të qetsu, shkurt. Ulemaja e akademisë shkencore të jurisprudencës të ligës islame me selin në mekë për mëse marrën këtë përgjithësi, unanimisht, nëse fëmiju është deformuar, ka të drejt nana, baba, me abortu fëmijun, me kusht të bëhen mend, me qenë më pak se 4 muaj ditë. Kanë thonë, nëse ka mi 4 muaj dit, dohet me priqa për bëzëti me ta. Se ta një ka shpirt. Andaj nëse fëmijut i ka nër 4 muaj dit, e që i bje 3 muaj dit, për thuj ka, dhe ai fëmi nuk besej që ka shpirt, si mbas kësaj fetvaje, ty të lejohet me abortu fëmijën pasi që është deformuar. Allahu alem, zutitin. Kemi sërish telefonat, alo? Alo, minlama, selam aleikum, o gjeniru. Aleikum, selam. Dhe ishta me o bo një pyjtje, pak nështë e kam gadë, veç për du mjohë shpegu, sa të fëmën si ma shpej. Unë jëmë në gjallë, nështë për 7 vjetë, ja kam nishe, për Ramazan, i vjetë më falë, non stop. Elhamdulillah. Po babën e vlavin nuk jem kohë në Kosovë që 4 vjetë, se një vjetë jem Kosovë të jetu, ta shqem këty, po babën e vlavin i kam bëjtë. Po? Baba e më i ka bëjtë 2 vrasje. Po? Ta është, unë jem të jetu me nonën e nipin, me qiraja që shtu ka po mojës djallin e vlavin, e ka maj vlavin që a më bërgë është i donë bëgrujes, edhe e kena nipin na që shtu, e ta është të u gjinderum, besëm që shumë nuk kam plakë këtë punë ka loj hajre boft. Unë nuk di shka tëmë, veç shumë bëngu është jemi hisë, kur gjë nuk pëllidhët, non stop lutë nga falë, nga krejtë, nona lutë të qështë, po nuk e di shumë bëngu është i kena punë të hoqë, nuk e di, ata s'po planojnë më pajtu as me folë me ogjëllarë, jëmë të mundu me që di kanë, s'po planojnë me folë as kur gjë hisë, i kam 3 herë diçka të familjes, i kam sebep ata 3 herë diçka, ashtë nuk po dive dhe është tani një komentim në diçka një përgjigje ma dhonë të se shumë e kemi punë në gësht kur qyshje sëmë pja dalmi shpijin më kanë djekë së është asë sëmë beshes shpijin asë kur gjësë për blenë kërkosh ka pas një një qmim 250.000 euro 120.000 e kom lonë së po shqitët s'ka kur gjë nuk disha të tamë veç dhe është tani një përgjigje ma dhonë falimderit shumë selam aleikum aleikum selam. Sprov, mbi sprov. E dynja është mbushur me sprova. E fe hasibe në nasu e i tërku, e i kulu, a menna vë hum la juftenun. A me nduan njerëzit të thonë se jena musliman e mas të sprovohen. Govlanti. Këshilat që të jepi, one janë të shkurta, por mbajment, në një. Elhamdulillah, për Zotit që të ke fillu me falë namaz, kja këmë të aletu shumë nga anë psiqike shpirtërore, dhe këmë të aletu edhe në zgjedhjen e këtyne problemeve, se kemi përballu ma lehtë dhe këmë të qilë Zotit udhë. Në ndë, për
problemet që i keni apo ngarkesat që i keni janë shumë normale kur e din që ka bo baba hët dhe i dy vrasje. E unë pak për para fola se si islami e vlerësan jetën e njeriut, gjakën e njeriut. Allah do të me duku njerëzit. Do të me duku njerëzit. Allah do të me fol njerëzve prej vajzlije fmive me abin kry, me shtin kry, dekterit, plake, dejt des. Se, jeta e njeriut është me shtrajtë se çdo sen tjetër. Ma gjënah i vogël është me shku e me shti bagerin, buldëgjerin, qabes, me bua rafsh me tokë, se sa me myti njeri e vla. Vla nuk bën me shtri dorën daj njeri ju tjetë kushtjetë, mëse shtri dorën daj tina. Je po mjek më mra, letë të mra na i muna ta nuk e vraj, gjak nuk derdhe. Kom me dalë para zotit. E pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thane lë mu'minu fi fushatin min dinihi ma lem yusib demen harama. Muslimani është në hajrë. Muslimani hala ka din, që ka do që bën, për deri sa gjak nuk ka derdhur. Do të mi bin njerëzit, pe vëzhlije keme si e lëshkan. Për atë arsye, kur pëthrasëm ne pëthejme së institucionet e shtetit janë të mangë ta këtë drejtim, pëthojnë të pëdëm e shtifena për shtet. Qa mi thona? O, të zëtë një thuj që shdush, ne nuk jem të i bo presion kërkujnë këtë dënja, se s'më ishti më bo mëslimë kërkanë, në as babën të nësë kërkanë, as djallin të nësë të nësë kërkanë. Por mi afruhe si një opcion njerëzve për mirujt i shoqërin ton për i dukurive negative, për i vrasjeve në këtë rast. Mi folët mive në përshkolla, fillon në përshkolla të mesme për preshen e madhe gjënahin e madhe krimin, kë krim që ka. Dhe saj nuk mund me kanë burri mirë derin kiametet që levret njeri umbre, që vret njeri njerin. Pra, merri këtë sprova që i ke shumë të rëndëmta për balë gjënahet që ka bo baba jët, e baba jëtë më të ka maj mjeri për ty, por gjak ka derdhë. Njën e hrëmë tha, haqë e gënë e këmë rafi, e gënë për mbrojtje, tha shindëruar, gjak ke derdhë. O, mbrojtje këmë rafi, o vla, gjak ke derdhë. Tha sahi, gjak këtë erdhë. Ti pëthuë gënë, ti pëthuë në brojtje, por unë pëthëm prapë ti gjak këtë erdhë. O derë gjako, njëri ka dek, ka dek njëri ju. Allahu na rujtë, andaj, pranej këto si pasoja, një pjesë të pasojave, të të gjënajt, që ka bo babajt. E treta, që ke dyta, e treta, fali babës tanë, sa ta shëkaj një zgjidhje, s'ka tjetër, dhe në pëndu të zoti, dënime në lanoj, o fjala për këtë dënja, vesh për këtë dënja, por mbetet në heret të vla, e dinimi e heret është dhe majrandë me iftirë, mu pëndu të zoti. E është mirë që i qeni njerëz aty në pajtu, dhe mu se ndonë që i njerëz. Dhe këshila e fundit, bën sabër o vla, bën sabër, ti me gjithnanën tane, vazhdani mu lutë, me bë sabër, edhe nëse heq një halema shumë, thujë e nanë, na po hikëm, por njerëzit, njerëzit i ka dek antari familjes, pa marësisht e kanë ngucë ata, e kanë lip,
se njoni pa bo se pep zbonët, pa kon ma fetur se tjetëri. Por njërës kanë vdik, dhe të me bo sabër. E Allahu, komi që i ludh. Inshallah, edhe këto sprova që i kini ju, jenë edhe spastrëm në një farë mënyre, edhe për prindin tanë e vlaun tanë. Që i kini burg, Zotu aletoft, Allah. Zotu aletoft. E bëni davet ka pak, edhe babes e vlaut, fali namaz. Sa namaz u andihman, u aletan. U aletan. Zotu aletoft, aletsoft, ja Rabbi. Nëse kemi dëgjuesin tjetër linën direkte, mirë presim, alo. Salam aleikum për ju dhe për Hoxhën e nderuar, shefset krasnicin paracitet të privilantin nga Suedia. Aleikum selam, urdra. Hoxhën e nderuar, para dyjave në ka vdekur këtu një zlo musliman, në Suedi, Shqiptar, komuna Mitrovicës. Gjitit ka nejt në gjenozet dhe dhëmë kate dhe pas që e kanë marë, është pasrua, ashtu si pas regullo islame, bile për ma mirë është pështjelur me dy qepina dhe djetë këtu spitali në bjë ka buti në mjërë të vetë dhe kur e kanë bjë e kanë dërgu në Kosovë kuptohë që pas të vitës tonë por për të ofrën me to por kur e kanë qedë gjenazën atë ishte konë një flutër në gjyrë ari mu në anën e veshit të djatë dhe pas flutra, pas e kanë odërët flutra osil trijer rëfë gjenazës dhe ka marë drejtimin ka kida sepse aty kanë qenë të gjithë pa familjot dhe normal e din ka kida sepse falin e lamdrylla namaz o zinderuar që pas mendimit juaj qka dhe të thot kjo që është një loj me leku apo qka sepse i tash e ndëgjojnë këtë pritë e dikon 200 familje në bashta antarja soj familje ajo mi kjartë o zinderuar Falem dirit shumë, të përshëndesim, shtot mirë për juve. Allahu e pas më shiru. Inshallah ka qenë namaz le. E bëni doa për ta. Lutu nëse këto është rëndësia, roli, i dashamirëve, i familjarëve, i akrabave, është më lutë për te. Sahi dhe gjallëve janë dihmanit, të i vizituë, të i ngushluë, të i... të i dhonë sabër e gërët e vërtet që janë ngushlo, ja fërën, ja letën janë i tjetërit, por, është edhe mira tjetër akrabave, dashamirve, familjes e tjirë, me u lutë për të vdekurin. Me u lutë për te, Allahu, mi ha falë gjenahet, Allahu, mi ha letunatën e varët, Allahu, mi ha ndryquë vorën, se vërrezet e në të erta, mi ha zgjeru vorën, mi e letu jetën vërreza tje, dhe kështu më radhë. E dhe të më bësa për e gajret, sepse ti të rrugë nuk ka për muslimanin, dhe së Allahun në pagun shumë për sabërin që e bojna. Pse për këta se e flutrës, unë nuk kam komente, jo, unë nuk thëm që është me laqa, jasë nuk thëm, për mu është flutrë e thjeshtë, për mu është flutrë e, kur gjima shumë, asë gjë, nuk muslimantë nuk merremi me ato sene. Ne muslimantë nuk merremi. Nuk kjena të argumente për neve, se kose runa zëtën të kondërten. Nuk kjena argumente për neve. Spaki, ne nuk i, unë ashtu vlerësaj, nuk i marru ne për argument, kur gjo, me rëndësi, inshallah, zotët e kam shiru, ka bërra me qëpirtina kaq. Zotët dhe në Allah, alë. Po. Kemi prap telefonat, alë. Ano, selam alejo. Aleikum selam, urdra. Do shtë në pyte për doktorës qëfet kësnisë, apo? Po, jeni direkt, urdra. A, bon, mi abduarën qikët mizës, edhe qikët olës këtu, ma që jam atoj. Nëse, a keni ndo një pytje tjetër? Ja, përndeshëm. Mirë, të përshëndesim. A, selam alejo. Aleikum selam.
Atëherë ne po vazhdojmë me pyetjet e tjera, të cilat na vijnë këtu 0244-156-614 është numri ku mund të drejtoni ju pyetjet në formë të shkruar dhe të na telefononi gjithashtu. Profesor, e ka dërguar një pyetje një dëgjues nga Anglia. Selam aleikum, thotë jemi 5 vëllezër, të gjithë jemi të martuar, vetëm një jeton në Kosovë dhe katër të tjerë jetojmë në Angli. Unë jam më i vogël, 22 vjeçar thotë jam dhe gruan e kam në Kosovë, jeton me prindrit e mi, qëllimisht e kam lënë aty që të kujdeset për prindrit, meqense vllau që jeton aty nuk kujdeset për prindrit që i kam atje. Thot, po kam dëshirë me u kthy në Kosovë dhe ju kam thënë vëllezërve që nëse unë kthehem tek prind, a më ndihmoni ju nëse nuk arrij me gjetë një punë Kosovë? Thot, njëri ka thënë vepron si dush, ndërsa tre të tjerë kam thënë që po, do të ndihmojmë. Në rastin tim, thot, a është më mirë ta marr gruan në Angli dhe të vazhdoj punën këtu ku jam, apo të kthehem dhe të provoj me jetu në Kosovë tek prindrit? Allahu ta letoft, elhamdullat që je djali mirë ti, e ke dirtin e prindrëve, dhe one po të inkurajoj, po të nëzite që ti me qenë afer prindrëve. One nuk po të thëmë as këthe, ho as mësu këthe, po të thëmë afer prindrëve. E ki afer prindrëve i bjen, më konsultu me prind, nëse edhe ta thojnë, më këthy, këthejhesh, po nëse thojnë jo, birë mësë këthe, se na nuk rënojmë nga të vdesim, ku ta dihën e tjere tje nëse janë shumë shtynë mosh, me lanë grunë, e të me arë si shpesh, në gjdo muj me arë hatër i grosë, me marë në punë të letë atje, ku mund është me marë ka njerë pëshim, 2-3 ditë, 3-4 ditë, në gjdo muj, që ko është Anglia, më që me arë, hatër i grosë dhe hatër i prindërve, ose me ja pagua për ndërve një shërptore, një puntore, një hëzmeqare, që i këqyrë fëmit, që i këqyrë për ndërët, e te mërë grunë atje, e ta një vetë veni u kërhe, hatër për ndërve, herë te, herë vëllatë tjetër, herë tjetër, e kështu më radhë. Mërë ndësi është, për ndërët dohet me i këqyrë, nuk bën për ndërët me hjekë për kur gjo. Baba, nana nuk bën me hjek për kur gjë me thonë, i pata 4 djel, 5 djel, si asin së më qyrë kërkosh. Nuk bën. Qusha bën qarën të, nuk dojnë ata tjerë dhe të. Leti, cilë ka për vete. Qusha bën qarën të punë për ty është. Për ata për thëmë, me rëvesh me prind. Me rëndësi është, baba, nana nuk bën me ndje mëngjesin e kur gjofit. Nëse baba në thënë një berotiki me najtë atje, falem njërë që po këtës është për neve, që pa na që janë pare, na ke paguni shërptore, bla bla bla, pa vjen që dëmuj me na vizitohet tjerë, në regull. Nëse baba në anë thënë dhëtë me lanë këto berot, se nas për mujna, nuk dojna shërptore, atër më nëmë me lutë grunë, për grunë jo me zërë. Me zërë se gruja nuk e ka obligim. Gruja nëse dënë njërë vëllënëtare, zote paguft, e shpërblift. Kresoria me gjithë një mënyrë, një rrugë që prindret mas me hjek, mas me ratyne, për ty mas me trakeq. Allahu ta të fillof tja rabbi. Kemi sërish dhe që mësë po. Vlazni nuk mund manë shumë i mëd, nuk mund manë shumë i mëdë vlazni, dhe është nëse e një shumë të lidhën me zvete, për ndryshë mësë me i mëdë shumë vlazni, ti vlazni të ujnje, s'kom të kalzevne, po. Kemi dëgjuesin tjetër, alo? Alo, me mrama. Mirë mrama, urdrani. Salam alikum, deshën e përshëndet. Selam. Po qënë shumë. Selam. Alo? Po ju dëgjojmë, po presim për pyetjen, urdra. Po, kam një pyetje për hoqën. Ramazanin që shkoj, ku me të një ofë, dhe të bërë që pa gjëru, po? E, ishtë me vejtu që në tasht, a bën një agjeru tasht këtu dhe që më kanë mejtë, së ku mujtë se u konë dili shumë të punu se jam këtu në Zvicër. Pse zbën? E, a bën tasht. Pse zbën? Pse po vjetë? Ti pse po vjetë? Pse zbën? A mu s'ka kalu koha? Qysh kalen ku? Koha e Ramazanit, kaza nuk kalen. Të duhet me agjeruë
sa kanë dimni, dita e shkurt, dohet me kry borqin. Ta shë zgat dita, dhët me agjeru për çka? Po, atëher, enterprisim linjen me dëgjuesin, presim dohet për me agjeru e sa ma shpejt agjeroj, sepse zgatet dita hele. Nëse për në gjatjavës, në vikend, agjero. Po, të tha një avë, shtunë e djelë, 4-5 shtunë e djelë, për i mundit e agjeron. Kalojmë të një pytje tjetër, profesor, thot një dëgjues a lejohet mbjellja shtesë e dhëmbëve, shtesa ashti që vënohen dhëmbë artificial. Qysh është shtesë, për sa shtesë? Aty ku mungojnë dhëmbët me vëndu dhëmbë artificial, a lejohet? E nuk qëhet shtesa, ja. Kjo e ka bo shtesa ashti, pa e është implanti dhëmbëve. Po, të lutëm, nuk ka shtesë, shtesa është me bojnë dhëmbë hala ma shumë dikon, ma shumë sa që i kiti, nuk të anëzit mjeko. Për mjeku, ta kompenzën zbrasirin që ke të një dhomi, ta gjithë një dhomë artificial, ose një urë lidhës, ose dishka tijil, ose ta mjel krejt. E ka potencu ashti, se ndoshta në qatë material dëshiron me bo dhomin, a lejohet? Po lejohet. Lejohet. Me të mënyrat, metoda që i bojnë se atë përpun dhomve lejohet. Po si e nevoj. Po. Mirë, e kemi telefonatën tjetër, alo? Selam aleikum. Kum selam, urdhra. Unë jam një vlon nga Kanada, edhe isha me bëni pyetje u që ndërru në mëngjes, ku ta kry namazin e sabahit. Për shumë nuk veshë ropa heq. Masën ishë kom flen. Edhe tashtë për shumë kur qësë masën ina për me forë drejken. Për dhe isha ki forë namazin e sabahit pa që ropa. Tashtë ku ti vishë ropa për maset qut, shamu mdrejt, a ka nevoj shamu me mor avdes për mi qërapa, ose dhët mi dalë qërapat me mor prej fillin? Edhe herë. Unë e kuptova për mësë me mbajt në linë, profesor, me që se është nga Kanada, falim dirit shumë, thët nëse ki falë namazin e sabajt pa qërapa dhe kirua me flajt, kur që është në drejk dhe fillon me mar abdes, në i kindi, thët, a ka nevoj mi zbras, mi hek qërapat për me mar abdes, apo jo? Kur ka ma qërapat për? Në drejk. Ma që për gjumë i ta? Po. Ja. Jo. Se shë namazin e sabajt e ka falë pa qërapa. Po. Ja. Dohet me marë abdes komplet e pas e malë qërapat. Sëpse të sjekon me njët mesit, të s'ke pas mest. Të s'ke fillu me mest. Me rabdes, të evdes të kita shmas gjumit. Me rabdes edhe fillan mestet. I lan kont, i math mestet dhe fillan. Të saba, që ke bëhet të saba? Saba ke marë rabdes. E ke falë sabahin, mestet si ke math, edhe këra me fjet. Mirë. E ka falë sabajnë të këra me fjetë, tha që shto, që vëtë për gjumit e ndrejk, të zonë me konën të rejten, flendi ndrejk. Ta shë ndrejk kur qohet, mësë mila kampi më drejt qëra për gjumita? Ja. Ja. Sepse është prish abdesi, kë ka është doshtë mësë qëra para gjumit, kër e ka falë sabahon, mësë kër ka marë abdes për sabah, o doshtë mësë qëra pat, me falë sabahon, me ra me fjetë, kur qohet për drejk, Natyrisht për gjumit nuk abdes, merë abdes, po kam nuk i lanë vetëm jetë mest. Po. Kalojmë të një pytje tjetër, vetëm se dhe njëherë t'ju njoftojmë të ndëruar të gjuhë se që nga emisioni që vjen njavën tjetër, do t'filojmë nga ora 21.30 deri në orën 23. Nërka që dhe për pak minuta ju mund të na telefononi direkt në 024-156-614. Por edhe të na dërgoni SMS në po të njëjti numër. Një pyetje vjen nga një dëgjues, thot profesor, thot tash gjuna, thot nëse fëmin 18 vjeçare largojmë nga shtëpia, nëse nuk është në rrugë të keqe dhe vazhdon me të njëjtat gabime për 3 vite rresht, nuk përmisohet. Allahu alem, Zoti mos na provoft të ja rabe, por nga njëherë fëmia i keq ta bjen punën me qit prej shtëpisë. Kërë qëtë për shpiz, a janë isim lidhë men. Se vëllaj, kush këtë dynja nuk e dërën, që këtë dëru të të shpija. Kush këtë dynja nuk e përgdhel, që këtë përgdhel të shpija jo të ti. Jo, përshë zot. Jo. A jëtë më lidhë men? Ndash me nejtë me babë me nanë. Mas dash ku, dëllë qënë 700 mire gjithëshin. Po. Kemi të gjuhës, profesor, alo?
Alo, mi më ma jam një të gjurë nga Qemonia. Isha me e bo hoqës një pytje. Hoqë ndërëm, nëse një burit cili për qëllimet të vita, dhe qeset vita, dëshiran të ndohat për gruja, dhe përdojnë në njërët ma makabre, dhe gruja 4 muajshën, dhe të 7 zonë, dhe rrëdhë dhe i ullën në barkë, që ta obërtoj fëmin, dhe ajo gru merë vendimin që ta shpëtoj fëmin, shto që dërnë strehimore dhe filan të falët. Mi poja gjatë namazë të aqë i ngritë së duërt, i paracitët një ftyrë me njëtër. Ju lutën një përgjitje në të muni. Falënderit. Natën e mirë ju përshëndesim. E vërtat ku ka? E se ka normal? Ja type. Burët cili nusen, katër mushë, tha? Po. Dhe me thamë, vese martu i bjen? Jo, katër mushë të zane nusja. Katër mushë të zane nusja. I hipë në barë gru se i ullet. Për me me e hupë të mijun, a i trendë. E në këndër malë. Runa, zëtë. Dhe gruja dhe të ru me dalë. Po ka një herë, dhe të ruhet me dalë për shpisë. Për zëllumit madh. E ka njësë më falë, elhamdulillah, dhëmë ti e zotit. E i delë për asyve një ftyrë ju, ato mësë më merë, mësë merë ata asë gja pozitive, për kondraze, tutë në që mund tjetë negative. Ne, kur lutemi, ne mëslimant kur falemi, ne mëslimant kur i drejtohemi zotit, qoftë në sejgjde, qoftë namaz kunutit në vitër, qoftë mas namazit që ndur të lutëm, ne parasyve të nuk e paramendojmë kërkan. Dhe, thuj që ati personit, kjo lene dhe për ty, sytë mshilë mësi maj kur të lutësh. Së kërima njëri sytë mshilë kur lutët, ka mësi dhe për aftyrës dhe qka. Për sytë qilë me maj kur lutësh. Allahu taletovë tja Rabbi. Nuk e dija kemi dëgjues në linjen direkte, për dirisat kemi, atër pojma një pyti tjetër, për sërtët ashtë e preferuar për femrat që të shkojnë në gjami ditën e gjuma? Ashtë e preferuar, a? A, është. Ashtë e preferuar. Ashtë e lejuar, por ju e preferuar. Ashtë e lejuar, por ju e preferuar. Me gjitha te, ne kemi cekur ma shumë se njëherë. Në vendin ton, unë të kësha pas mundësi, unë se shëfqet, të kësha pas mundësi, disa gjamija në gjithë qytet, s'paku nga një gjami në gjithë qytet, e dykon edhe ma shumë se qytetet të mëdha që janë, kësha lanë gjamija edhe për femna. Sepse ka nevoj femrat me ndëgju, hëtben, ka nevoj me eduku shumë. Por, gjamiet i kene në qatë mënyrë, në qatë forë, qatë gjendje që nuk kena mundësi. Mja mundësu femra me falë në gjëmonë. Obligim se kanë, të lejuar e kanë, për e të preferuar, amë të lejuar, po. Kemi telefonat, alo. Salamu alaikum. Aleikum salam, urdra. Në përshëndet të tjelë dhe është këllëgjën zë ashtë të bëma në kërike ma herë që të telefonë të që jenë të të bëzë në këtë ditë përsa këja kjo është kërë në këtë dhja e gjallë që të ka mundën me marë ma herë të bëgjën të jabana që është të bëzë në jenë nuk është të e modën në këtë të kujtë e të përpente me që janë kërë për është të ndonë dhe këtë të bëzë në jenë tonë dhe me fërgjën të mërtu, për këtë tre vlozën të tjerë, i kanë gratë të, dhe janë me të mi, kështë e tjerë të rehada pas mi, dhe unë e kam brunë kështë në kështë, që kujtetë të prejnë. Po? Edhe të është e, të minë të më tonë për në morën kështë, po edhe ka leonës mundë në morë të përshemë dhe e të ndje, në që të e marë vënë e grunë të kena më jetën të në të. Edhe qdo herë edhe kam qef për mështu se baba dhe nana jam. Po kërë di se që shumë për shumë kushtë në Kosovë, dhe dhe për një dhe kam, unë nuk e da, dhe pa, të më të kësaj e më tje, edhe... Po
po, unë e lexova pyetjen e juve. Unë lexova pyetjen e juve, e lexova ashtu siç ka qenë e shkruar dhe ju e morët përgjigjen. Po, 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 nuk e di se nuk pash të ndjove të kjetë të nuk ashtë në kujtës dhe e malë të ashtë të ndjove. Këtu, si do që tjetu në këtu e të shkruar e kam të tilë, në regull, përgjigje nuk e kini marë, e njëta besoj prostore, njëta përgjigje do të këtheje sërisht, cilën e datë më herët, nuk ndryshon, sepse profesori tha nuk është esenca qëfar bëjnë vëllëzrit, po te, vendimi ytë. Si do që tjetë, në këtu të shkruar e kam pas të tilë, nuk kujdeset, si do që tjetë, falim derit shumë. Nuk thash se nuk kujdeset vlau, po është i ndomë. Ha, po, po, po. Shtu, unë e kam me dokument për para, si do që tjetë. Onë thash ty, Allah në gjenë qërë, po falim derit që, s'ka derë, falim derit. Onë thash ty nderuar, më rëndësi është baba, nana më smiga, thash shtu? Më rëndësi, baba dhe nana nuk bën me hjek, nuk bën me thonë, baba dhe nana e kam 4 djel, 5 djel, 3 jashtë, 4 jashtë, një mërana, e së funksyre nuk bën. Tash, e kësyrë këtë që këtu, e ju mjaftën juve, e ju me kanë djel të mirë, këti qeni pare të tanë. Ju me kanë djel të mirë, tash, ma se bën e pyjtë në drejtë prezrejti, me kanë djel të mirë jo, që shdohet, se cili pe juve, i qeni minimumi, nëse një 4 vetë, ka 50 tera, ose ma shumë se 50 euro, mja bo një 250 euro një rrugë, një rrugë të vogël. Mja që vlatë, me thonë këtu, i kje ti që në këshyrë babën e nanën. Ajo thëtë pa pe këshyrë gruja jam, që shumë mirë, na e qojnë e konatës tonë pra. Nëse këshyrë gruja jo të babën e nanën, na e qojnë e konatës tonë, na pëkina qefë. Jo në këshyrë i papare, Allahu të paguf që këshyrë papare, por ne si vlazni, tyje të ndashruj, bëni kalablak pare, se parët nuk ka probleme, rrët atë nuk kalben, ndash blej për vete që ka dush, fmive tu, që ka dush bë, ne kemi mi të qutu, që do muj për ahate që ne kështu neve prendit, edhe në hek neve për gjithësin, sepse jena të lirë të në lënder. Kjo është sen shumë i mirë, se në thash pak me heret, fundja pagune në shëptore, po me mas që si vla i këqyr, që një vla vlaot pare, Mës të shkën, se shkën shejtani dhe vlaut atje, shejtani nefsi, a vesh të i ki babë nana, e tënë ata se kanë babë nana, pëse vesh të i për interesuëshe, se ta nuk interesuhën, ata bujnë qefa të imigratë të tyne me thmite tyne, e të këtu pëhë marove, pëhë jek shumë, në me jek njëri me nana me babë, se pleshtë, ta një mund me kanë pleshtë e letë shumë, kanë kërkesa, kanë nevojë, runa zëtë, me bo me kanë ratë kejtë më më zëma keqe, vallahi të lashe mi këqyrë. Pa babë nani ki. Më rëndësi për përseres babë nana nuk bën me hikë. Gjonja, shkakon, arsyen, gjonja filin që është dënë jo djemët në zvete. Profesor, për marim të gjusin e fundit apo pas ka ikë mirë, atër dhe tjetë i fundit këtë dëgjues me qenë se jemi në 10 minutat e fundit dhe kemi endë disa pytit cilat në fund të shruar të cilave nuk ju kemi përgjigjë. Profesor, po e marrë këtu një pyetje që ka arritur nga një dëgjues, thotë, selam aleikum, thotë hoqë ndruar, a është gjuna, thotë nëse për raste në familje nuk ka mbarësi, nuk shkon shtëpia mbar, me shkru të hoqa. Jo, nuk thëmë që është gjuna, hone, nuk thëmë që është gjuna, po, qëka të hoqa shku? Nuk thëmë që është gjuna, shko të hoqa ty, shko të hoqa. Por që që mund t'jen ka në heret disa shpia vende ku e në bëjë gjënahët më dha anë pëse rralë ndodhe në ato sene shkane po. Një tjetër qusto t'i kam 2 muaj që po falna por kam shumë mendimet këshia pengesa pas taj të t'kom edhe shtërëngim gjokse krejtë i kite si presjen për shejtanit këtu e në 2 fjallë për gjigjën tante shejtani malkuar nuk dënë ty me ikë pe i dorë, ti ke ikë, e tonë më të ngrej. Bëne me në të kërë ikë, dikujnë të kapë duke për gjampere, më të ngrej, për dorë së në të kapë mu, ka kapë për gjampere, dikujnë se për një farjakne. A ti jetu nga, a jetu më të nalë. Kështu që, këtë kalen me emërë të zotit, këtë kalen, jenë cytje, të shejtanit, për më mënue, për pjeket fundit ti më mënue të këthyje, se ti dole për dore. Të i dole për dore, shejtani nuk ka
sen që përjetan më fështirë se sa kur muslimani i bjen Zotën Sejtë. Aj që mendet, aj kup, aj pelset, pelsit ja rabbi, e Allahu malkoft, për Zotën e ka malku. Tani, pytja tjetër profesor, thos, mba sa viteve është taku Jusufi a.s. me babane ti? Thohet, një prej variantave që kanë cekur ulemaja, komentator të Kuranit historianit, thohet, është takuar mas 40 viteve. Nuk ka të sigurt kur gjo, por i abon ofër. Pse e bën ofër? Jusufi alayhi salam kur vllaznia hodhën në pus. Ka pas 10 vjet, 11 vjet, 12 vjet, nuk dihet sakt. Fëmijë vogël. Një. Pastaj ai kur hynin moshën madhore, bën dikon 15-17 vjet, që bë djali pa shumë i hjeshëm. 17 vjet i bukur, gruja zoja e vet lakmojnë të. Pra e kalun 6-7 vjet ma pak ma shumë në palat të shërbyjt e zëtnija të. Ndodhën që kanë ndodhë e rasën burë kunajti dikun nga 10 vjetë. E që thuhët kanajti dhe 10 vjetë. Dhe u banën nga 20 vjetë. Pastaj, vi erdi periuda kur dur për burgut, dhe të kalun dhe sa vite, dhe resa taku me babën e nanën e vetë. Pa thamë, varianta ka, të lemave të ndryshme, unë kam cik, në kur kam folë për këtë të regim, djeloshi ma i bukur më botë, në libera tje kam cik, edhe kam thonë një për ty në 7-14 vjetë që kanë cikë ule maja. Së të që tjetë kohë gjatë, pastaj ana tjetër, Jakubi Alehi Selam, është plak, është thi, është bardhë krejt, është vërbu. Tani, thash për ju dhe ka dali sufe atje prej burgut, dire sa bo atje ministere, kërë ka thonë puna anërës atje që ki anërë që ma bënë i djali pak ma herët, ma kujte anërë një sufit mu pa nuk deshtë ta mi përgjigj ka gjë ma kujte anërë një sufit alehi selam dvinë 7 vite ku 7 kalej të një 7 dalin 7 lept thata i hajnë 7 lept një ma 7 kalej të thata i hajnë 7 kalej të një kalun 7 vit thatësi, 7 vit bereqetit, 7 vitet bereqetit kalun, dhe këtyre vitve 7 bereqetit ishte i angazhuar maksimum, sepse ishte si ministri bujqësis me mbil drejt në sa ma shumë. Thëmë ti mba dhe dhalike se bën shidadun, je kulli ma kadëm të lehon i la kalil ma të fësinun, pas ta i tha na në rvinë edhe 7 vitet tjera të thata. Pra edhe 7 vitet mas pak ti kalun, kur thatësis kërë sufe dojë për burgut, hini viti 89 të kështu më radhë, dhe janë nëse njerës marrë më lirë me marrë grunë, se në dëgjonë që në Egjipt, është një njerë i meqëm atje, një ekonomist i fort, një menager i mirë, i cili kam lidhë grunë kohë gjatë, dhe tash për shkifë fukarava anë në banë botës, dhe Jakubi Alehi Selami që i djelë të vetë. Pra kalun shumë, 7 vite, shumë kohë gjatë kalaj, dhe kalon disa 10 vite, ndoshtë edhe 14, Allah ale. Profesor, me që nësaritëm krejtë në fond, falim dirit edhe njëherë që ishit në studio, të ndëruar dhe quës edhe njëherë ju njoftojmë që javën që vjen, takohemi me emisionin në rinë orën 21:30, me që nëse do të jetë ndryshimi orës, ne gjithmonë në verë emisionin e mbajmë nga ora 21:30 deri në orën 23. E deri atëherë mirë mbetëshim.